Pak muaj përpara zgjedhjeve të përgjithshme elektorale, në Selin Roz duket se janë shfaqur edhe përplasjet e para. Socialistët e Lezhës duket se janë të pakënaqur me drejtimin politik të Sandër Leshajt, dhe këtë ja kanë bërë të ditur edhe kryesocialistit Edi Rama. Burime shumë konfidenciale i thanë dy CNN se në takimin e Ramës me kryebashkiakët, si shembulli këtyre pakënaqësive, është sjellë qasja e Leshajt ndaj kryetarit të degës së Mirëditës, Pjetër Pietri, që duket se nuk preferohet nga ministri deleguar nga kryesia socialiste. Leshaj nuk njeh vlefshmërinë e votës përmes së cilës u zgjodh Pietri në krye të degës dhe për këtë socialistët e Mirëditës janë ankuar para Ramës. Leshaj duket se është futur në konflikt jo vetëm me bashkinë e Mirëditës, por me të gjitha bashkitë e qarkut të Lezhës, çka ka sjell edhe pakënaqësi në bazë. E ripërsëritur është përplasja e ministrit të brendshëm me kryetarin e bashkisë së Lezhës, Pierre Ndreu, mes të cilëve nuk kanë munguar as debatet publike mbi kompetencat e secilit në menaxhimin e territorit. Se ne jemi polis të rreshtit a në një shumë, harrojnë. Përgjësin, për menaxhimin e territorit e kemi ne. Këta e bashkis, bol, është sfumut, parkoa që ligji për vetë qeverisën vendore të shikohet në kujdes. Krye socialisti Rama ka dalë shpesh në mbrojtje të ish generalit, hera e fundit ishte dy javë më parë në parlament, kur Lesha ju akuzua për situatën e krimit. Kush e lufton seriozisht krimin, akuzohet pikërisht për të kundërt. Nuk është as hetues, nuk është as prokuror, nuk është as njeriu që shkon në mbledh kamerat, dhe as njeriu që i tregon policisë shtetit se si duhet i kyri kamerat. Por, këtë herë, Edi Rama nuk ka qenë në mbështetje të Sandër Leshajt. Për kundrazi, a i ka mbështetur dhe ka përkrahur drejtuesit vendorë. A dy CNN mësoi se i gjendur përballë shqetësimit të socialistëve të Mirëditës, kryeministri ka qenë i prerë. Kush i ka thënë Sandrit ta heq, kryetari degës do të vazhdoj punën, citohet të këtë thënë Rama. Me situatën e krijuar në qarkun e Lezhës, burimet thonë se kryesia socialiste mund të vendosë të heq ministrin e brendshëm nga drejtimi politik i qarkut, i cili përpara tij ishte besuar Lindita Nikollës.